Se duhet mbash ti përgjegjësi se si do reagoj ai, ti nuk i the hajde rriu me këtë. More, unë qysh ndina është problemi unë. Në momentin që e thirri, thëm hajde një Ai më. ndoshta e ka bërë kastile për lojë, sepse ka ditur situatën e Selinit, futet dhe vet dhe Ani ti i thu se po rregulloj unë kot, Si e ka bo, fut dhe Eugenin. si e ka bo ai, Ndoshta ka rënë pre e lojës së atit. Në qofse ai ka hinë gjyna, në qofse ai e ka bo këtë gjë për lojë, në qofse ai e ka bo ashtu, ajo i ngelet atina, është publiku jashtë me gjyku për këtë gjë. Unë në momentin që jam një keq në atë moment dhe kisha nevojë me dal për atyshit, se isha keq, në atë moment që unë isha keq, se veç kisha eskalu, do me thonë, të kisha nejt ma shumë, unë e kisha eskalu. Në Po momentin që unë- ndihesh e përdorur? Në momentin që unë e thira, jo e përdoru, se unë e thira, ai nuk ke aty, unë e thira, mirë, Po shfrytëzoj hajde një situatën, më. mi e kapin moment. Se ça ndodh? Ti e tret. Sepse është i vetmi një ndar katër të tjerët, a pesë të tjerët që ti flet në këtë shtëpi. Se ndryshe nuk fliti dot me asnjë. Ishte misioni. E nisha zonjën e tina unë. Okej. Tani Prandaj e ky thira. vin dhe e bën këtë veprimin kundrejt ti. Po ky ndoshta e ka ditur dhe situatën e Selinit, po ndërkohë po shikon cilën që ty po situatë cënohet Selinit? hapësira me Cilën nga situatë Eugeni, Selinit? futet edhe vet. Po cilën situatë Selinit e ka ditë? Tap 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 tap. Tap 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 me malin. Jo, s'ka lidhje fare ajo gjë, sa ai nuk u kon as prezent kur u kon situata me malin. Ndoshta e ka ditur dhe ç'a bën ai? Nuk ka lidhje Ai fare. shikon që Eugeni po të cënon privatësinë. Ndërkohë vin kapet dhe automatikisht O, e kam thirrur, ai ka qenë larg, ka qenë te dhoma Po, pra. rrëfimit, unë kam.